Vanjush Dako është arestuar me urdhër të spak. Ishku e bashkja ku Dursit u vedorzua në detrojnë e policisë të tiranës, pak pasi në media u publikua lajmi se spak ishte lëshuar urdhër arestin. Ndaj tira ndonë akuza është përdorimit të detyres për dy qështje. Një rast është kaldhim i një grupi banorës një palati e të në të tërën qëndër Dursit, të cilë pretendojnë që ka patur shkelje në koladimin e objektit, dhe një kaldhim është në prakt të zjedhjeve të vitit 2021 nga zoti Ferdinand Gjaferi, nga të kohë kryetari Parti Demokratike Dega Durus. Gjykata kundër korupcionit ka caktuar 7 masa sigurie, arest me burg dhe 3 të tjera arest shtëpije për izdurtar të bashkisë të dursit. Me styre janë ish drejtues dhe izdurtar të detorisë urbanistikës, si dhe ish funksionar të tjerë të bashkisë. Bëtë që për dy vendime kolegjale, jo vendime të zotit tako. Pra e vendime kolegjale, si janë të gjitha vendime të fushën e ndërtimit në tek autoriteti të bashkisë. Në një pallat të ndërtuar në lagjën 5 të qytetit, janë shtuar edhe 6 katë mbi lejen e ndërtimit. Leja është zbaritur 2 vite me vones, ndërkohë që pallati pësoi dëmtime të forta nga tërmeti i vitit 2019. Abuzime me një dëm prej 18 milion lekësh u gjetën nga kontrolli i lartë i shtetit, edhe në ndërtimin e sheditores në zonën bregdetare të Durrësit. Vangjush Dako është pallur prej vitesh në gratë nga shtetet e bashkuara, si i përfshir në korrupsion madhor, tashmë ai do të përballet me drejtësinë shqiptare. Është i gatshëm të ballafaqohet me drejtësinë.